projekti I ziles automatike. Kemi modulin kryesor, I cili lidhet me modemin wireless, kemi modulin e ruajtjes së orës, real-time clock, kemi dhe modulin e relevit, të cilat komandojnë zile. Moduli wireless, që është moduli kryesor ose bordi kryesor, është Node MCU, I cili programohet për të përdorur platformën Arduino, kodi që është punuar nga nxënësit e shkollës.